Oder Medien wird alles gross gemacht, darum rede ich nicht drüber. Schaffst du überhaupt? Ja, ich schaffe tatsächlich. Mehr nicht mehr als viele andere. Ich habe fast keine Zeit. Das kommt cool. Er mag einen so hübsch sein. Das ist ein Fund Mut, bis man drin. Du hast den Sinn, so. Was für du? Was ist das? Und kurz vor vor du in Jahres, Miriam. Sehr ill. Beides ist gut, aber Donner fühle ich mich halt besser. Dass die ganze Rechnungen, der Stress nicht mehr gibt. Und gut sein, nicht? Kann ich besser McDonald's? Nein, Bro. Kein McDonald's. McDonald's. Du Löw. Hey, aber Blokonic hat sich ja zu Schlusser bist du. Und es kommt auf die Session kann noch streben in Kosovo, weil ich kann schon mehr. Es kommt von kurz, ich komme auf die Po që më ka në shtri. Po më pyt, unë e shkoj direkt. Sa kilogram i këm hu? Kur këm dalë bibigo, të këm shtu kilogram, këm hu pa pet. Po besoj që verës, kësmet jam taman. Taman se ka pas do njerë që thëshen Nu știu ce e bora, când doi. Tane taxiro în vieres. Schibelt, mă știu cum să. Tone, schibelt, te mă mă pară și tu pară ftires. Să ai mi-e pot, tane. Nadă. O, bruda, që të so. O, jam njësë në kam, lasko. E njësë në kam, për kum? Për në kam e njësë. Ej, vesh një sem, po du me ta thonë, kush ka nevoj me bot dush, mës hargjon një uj, vesh shko një në razemin, shtredhe jam a i cën, brud, njërë. Brud, me pare i kam edhe njërësa. Ko. Jo, disha hina me të thonë, se s'po të marrë vakë ti, s'vesh da me hina me të thonë, në pa fejtë, me në pak për neve, më se kujnë. Për shka, ba, shka? Në lave pa fejtë, në pa shës. Qa jeve të folë? Qa jeve të folë? Ja keni jo, ja as kushe. Unë e valoj zdi. Unë e zdi, shka po folë? A, u zdi, zdi unë, s'kum folë, kur? Se di Gjermani ishtë të nëve. E, që ishtë kombe, që e të bu? Mirë velu që këman që rutinën. Valoj, alal të koftë. Une i lash më ketë, babi jam rezil po mba. Se di lash, për një vitër mirë shumë e pas pak një farë rutina. Po, super i valoj, që e. Alla, mirë. Qa bonë të? Hyqë unë, që është të me Ramazan, po është malë? Po, anje, ishalla, opa, a gjerim sa ma të lirë. Ishalla ma pranë, falder, bru, falder, amin, kemi ishë. Edhe kebe që a gjerojnë. Valoj, dhja ju më konë të dhe. Ani, bru, da, atë për shëpes, ma fitok që të ushtru e sejnë e kismet, do të njimi ma vonë si tjek nej pare. Po, ma vonë hi, apet. E, po, hajde zemë, hajde. Nimi, lusë komon, hajde. Na, hajde, tu.
albulena, o mort brita, brita. Mă îndecă în moderator. Păpăritai. Și ai n-ai muzic. Po, cu smet nesă. Am atac șiri cu se cam ce ofere cam, ja? Ne bi cam. E cam ni gjami ce ofere. Qa me non, ndaj e deklaratas. Unë menoj që ja ka bu vetës grupën se Azimi s'ka full kur keq për ta. Nëse i kini po intervisat e mija, Azimi gjithë mirë ka full. Edhe pse e një shumë mirë, po s'kun full edhe s'kun pranu masanej në intervista me full keq për ta. Po ketë për vete e kanë. Nëse u zhgjeni për mi e, mas shumë tja të, ku mujtë me folë edhe në, ku mujtë me thonë sene, pas s'ja vlinë. Së mirë në me se sene. Sali bro, që kemi? A dhe mune, kështë Allah e, jemi do pak, po mirë, mirë. Ma e shërë i bro, është kësi snejtë po da. Shë e zëjpi, ku ka të mlojtë? A, a zemi unisë, unisë për e në Prishtinë. Në koma. Në koma. Si këtë një herë? A për një zemi në të taj këmëllë? Një mëroma a zemi, po më... Një mëroma, një mëroma, si e? Në gjësë dhja po më gjekë mu a zemi. Po më rëjtë qështë ja. A, jem një gazë. Mirë, mirë, falim dhe jërët, vetë. Qështë për kalonë që o bënë fitness, ko të të bënë fitness, a? Po. Do të me mojtë trupin. Do të me mojtë. A jenë të të në të shpia? Në Zvicër jam. Në Zvicër. Më dhe po, a jenë fitness në studio dhe të të uze? Jo, në studio, se alo së këmë bo pare me bo në shpe. Ja, pare mi bli një lau band të kena krejt. Hej! Aba, as lau band së më bli.